presidenti asnjëherë nuk ka qenë njësh me politikën e opozitës. Sepse po të kishte qenë njësh opozita me politikën e presidentit për disa nga çështjet më kryesore. Sot zoti Tau do ishte kryetari i opozitës dhe do të jetë në mundësi për opozitës Partisë Socialiste që të rikthej ndoshta në rrugën e humbur të sëmajtës demokratike dhe të interesave kombëtare. Megjithatë, me qenë se më është bërë pyetje e tillë, kam unë një pyetje: pse janë kundër 5 qershorit? Pse janë kundër zgjedhjeve të lira dhe të ndershme? Pse janë për bllokimin e çeljes negociatave midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian? A ka ndryshuar gjë programi i Partisë Socialiste që ka qenë antarësim Bashkimit Evropian? Pse vënë në diskutim sovranitetin e Kosovës me deklaratat e telekomanduara në kuvendin e Kosovës të ti se do të kemi në pak vite i president të përbashkët, që do thot që nuk ka nevoj të kemi më Kosovë të pavarur dhe njohje të mëtejshme të Kosovës dhe forcim të saj. Pse hodhëm në gjyq kryeministrin e Kosovës? Kush ua kërkoj? Dhe mbasi hodhëm në gjyq për të bërë një lajmë kudo në interes të armiqve të shqiptarve, për të tregu se ja çfarë janë shqiptarët, hedhë gjyq kryeministri i Shqipërisë, kryeministrin e Kosovës, dhe nuk ja vlen të merreni shumë me ta, madje sa muajsh, pse tërhiqen nga gjyqi kundër kryeministrit të Kosovës? Ose qak, sepse aty do të provohesh edhe një herë përpjekjet për ndarjen e Kosovës. A harruan këta që ishin socialistët që patën një rol shumë të rëndësishëm dhe historik për pavarësin edhe për çlirimin e Kosovës dhe për përballimin e krizës humanitare pas genocidit të Miloševićan? Pra, presidenti ka qenë, është dhe tjetë i popullit, interesit kombëtar, i transparencës maksimale, i kushtetutës. Thonë që presidenti po dëmton Shqipërinë jashtë. Kam një pyetje për gjithë ju, e në radhë parë për gjithë socialistët e ndershëm. Kush i ka çuar çështjet në Venecia? I ka çuar presidenti apo i ka çuar pseudo majoranca? Presidenti nuk ka çuar asnjë çështje në Venecia. Dy herë shkelësi dhe shkatrusit e kushtetutës Shqipërisë që e lanë pa gjykatë kushtetuese dhe që kanë kap reformën drejtësi, e quan presidentin atje. Pse? Se ata, nga që kanë qenë shumë suksesshëm me blerjet e shërbimeve të disa ndërkombëtarëve të pa dinjitet e të pa karakter, menduan që do blinin dhe një opinion gjysmak ambi këtë komisionit Venecës, që ta përdornin atë pastaj, edhe gjoja për shkarkimin e presidentit, edhe për të rëmbyrë vetëm një institucion të pamposhtur, të demokracisë dhe të popullit të shqiptar këtu. Tani kam një pyetje tjetër. Unë kam bërë një letër zyrtare asamblesë së Partisë Socialiste. Sa ajo djeshme ishte asamble lësisë atyës, vetëm për lësi në folë. Kryeministri i tyre dhe kryetari i Partisë Socialiste ka deklaruar para pak ditë, që keni të regjistruar, president takon skutave, njerëz me rekorde kriminale që ndiqen nga kjo OFL-ja të cilën e ndjekin edhe ato nga jashtë, si që i keni vënë re, dhe u kërkon këtyre angazhime për zgjedhje e për votave. Tani, unë i kam bërë një letër asambles, jo
zotëris, a i t'japi llogari asambles, si që dikur në atë KPD-në famshme jepesh llogari nga drejtuesit e asaj force politike, dhe t'i thot gjithë shqiptarve, kë ka takuar presidenti i Republikës së Kutave, kur e ka takuar, dhe vendin, orën, ditën. A keni planin e zhvillimeta për më fal, zotrin gazetar, më fal. Jo, a keni ju ndonjë plan për rrëzimin e qeverisë? Siç pretendon kryeministri. Qeveria është rrëzuar prej kohësh. Po ju ose nuk e shikoni ose nuk doni ta shikoni. Edhe aktor tjerë, më fal. Do të bëni live pasi kryeministri tha që janë gati për një ballafaqe. Me gjithë qef, unë po e presë që sot, që tani, në çdo sekund. Qeveria ka rëzuar vetën dhe ka zero legitimitet për aq kohë sa shkatron procesin zgjedhor, i vë kazmën marrveshjes 5 qershorit, sepse e di që do të jetë një kumse katastrofike dhe kujton se me presione dhe kujton se me blerje dhe kujton se me friksime do të mund të minimizoj humbjen e vetë. Zoti Meta, një qeveri e rrëzuar nuk merr vendime, nuk ulen ndërkombëtarët me të, ndërkohë që dje kryeministri ju quajti presidenti i shkalluar tha në asamblenë e Partisë Socialiste, i cili tha po punon kundër interesit të vendit. Tani është normale pak muaj para zgjedhjeve kjo gjuhë është shpërsuar që dëmton edhe proceset tjera në gjykimin tuaj. Jeni një politikan i vjetër. Është normale. 5 qershorin. Unë jam me 5 qershorin. Apo sjelleni si kandidat për kryeministër? Më fal. Unë jam president, do i dal për Zot shtetit, do i dal për Zot vendit me gjithë shqiptarët e ndershëm, me socialistët e ndershëm në radhë parë, por edhe me gjithë opozitarët e ndershëm, me të gjithë ata të cilët duan një Shqipëri normale. Larg apo i zini vendin Zotit Basha, duke u sjellë si kandidat për kryeministër. Më vjen shumë keq për pyetjen tuaj, këto janë gjërat më të parëndësishme për mua si politikan dhe këtë din socialistët më mirë nga gjithë. Unë kam qenë kryeministër para 20 vjetësh dhe jam krenar se gjysma e rrugëve që ka Shqipëria këto 20 vjet janë bërë në atë kohë 2 vite. Përfshirë edhe gjithë rrugët nga Tirana deri në Shkodër, Lesh Shkodër, rrugat e Velipojës, rruga e Muriçanit e tjera, në 2 vjet janë bërë atëre. Më fal, dhe nuk kam këtë shqetësim. Unë kam ikur nga kryeministri, sepse Fatos Nano donte të bëj patjetër president. Dhe ne kishim 84 vota atëre, por bëm një faull si Parti Socialiste në atë kohë. Vetëm 87 në atë dushkun që e mbanim në gjithë dhe doli një rezolutë e Parlamentit Evropian, e cila tha që qeveria është legjitime, por presidenti s'mund të zgjidhet pa opozitën, përndryshe do bllokohet procesi i stabilizimit asociimit. Dhe unë si përgjeshëm dhe si njeri që kam besuar gjithmonë te demokracia dhe tek integrimi evropian i vendit ton, dhe që besoj përsëri që me hirë me pahirë ne do të çelim negociatat dhe çdo pengesë do të dalë para, do t'i vëmë shkelmin kurdo që dalë, pa dyshim që e kam bërë atë lëvizje, kam thonë Fatos Nano, dhe zotri, unë nuk e izoloj Shqipërinë për ty, se edhe unë kam dëshirë të bëjmë të ri kryeministra, apo të bëjmë dhe këta partije, me që, po, bëhu kryeministri, presidenti do zgjidhet me opozitën, të ecim drejt bashkimit evropian, ky është interesi i vendit, interesi më i mirë, dhe kam bërë, nuk kam i penduar për këtë gjë. Absolutisht. Dhe me këto çështje, çështjen e demokracisë, nuk bëj asnjë lloj kompromisi me askënd, se nuk kam pasur e s'kam frikë nga zgjedhjet edhe nga demokracia, për kundërzit. E dyta, çështjen e integrimit evropian. Shqipëria asnjëherë nuk është bënuar një sekond prej Ilirmetës, në çdo lloj kohe, në çdo lloj momenti. Kur ka ikë Ilirmeta nga kryeministri, Shqipëria ka qenë e përfshirë procesin e stabilizimit asociimit. Serbia dhe Malizi nuk ekzistonin në këtë proces. Po tani ku jemi? Sa përpara janë Serbia e Malizi dhe ku është Shqipëria? Prandaj, shikojni sa borxhe ka marrë. Erdhi me idenë se do të reduktonte borxhin. Shikojni sa borxhe ka marrë. Ka marrë në 7 vjet
borxhe më shumë se të gjithë qeveritë e Shqipërisë më përpara. Dhe shikoni, dhe shikoni, po, unë kam borxh Shqipërisë që të kthej sundimin e popullit përmes referendumit. Atë që Shqipëria e vendosi në vitin 98 duke miratuar një kushtetut të shkëlqyer mas greminës së 97-s, atë të cilën këta e zhbën në mënyrë sistematike, duke bllokuar atë që ka vendosur populli, që për çështje të rëndësishme populli shprehet vetë me referendum. Këta ja kanë hequr popullit çdo lloj mundësie, i kanë hequr edhe të zgjidhë deputet, edhe të shprehet për çështje të mëdha. Ta duan vetëm ta shtypin me PPP skandaloze, ta shtypin me banda, ta shtypin me drejtor, të cilët urdhërohen, të cilët dhunohen në mënyrë që të bëjnë të njëjtën gjë me varësit e tyre për vetëm për vota. Nëse merr një mandat të tretë, do të jepni dorëheqjen si president apo do të vazhdoni të bashkunoni me majorancën e Edi Ramës edhe pas 25 prillit? Do të vinë një ditë të diskutojmë çik më gjatë me çka ka me caktitet e tjera, se po m'pëlqen diskutimi edhe sa do të bëj pak kohë që s'kam qenë këtu. Zoti Meta, ju shpesh përmendni trafik, trafik. Kush është trafari? M'fal, m'fal. Do zoti Tao një president të unitetit, të respektoj marrëveshjen e 5 qershorit. Ku është kjo ajo marrëveshje? Të respektoj marrëveshjen e 5 qershorit. Çfarë po nuk? Më fal, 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 më fal. Nuk do të respektoj marrëveshjen e 5 qershorit, pra. Të lutem, të lutem, të lutem. Do keni dekretin, do të keni gjitha gjërat të sqaruara, zyrtare, sipas gjitha akteve. Ju s'doni të shkoni, s'do të kaloni. Sipas gjitha akteve të OSB Odirit, të gjitha akteve të Komisionit të Venecias, të Këshillit të Evropës, e kështu me radhë. Për ndryshe, nuk duan ta respektojnë marrëveshjen pesëqershorit. Pastaj, presidenti do të jetë i gjithë shqiptarëve dhe në radhë parë i vetë socialistave që nuk mund pranojnë këtë lloj poshtrimi që një sekt ju bën në radhë parë atyre për kontributet që ata kanë dhënë për vite të tëra për demokratizimin e tyre dhe të Shqipërisë, për çështjen e Kosovës, për kushtetutën e 98-s që këta kanë shkallmuar, e kanë thyer në një leckë për të fshirë fytyrën e rilindjes, rilindjes syre, dhe do t'a dinë mirë, Shqipëria ka patur dhe do të ketë vetëm një rilindje. Rilindjen kombëtare të Petronini Luarasit, që e la manet, tha, kur të më vrasin, gjakun, ti mblidheni që të shkruajnë të mi të gjunë Shqipe. Dhe shumë shpetë kjo pare keqe, që shpiku këtë lloj rilindje do ta marri përgjigjen edhe le të shqetësohen dhe le të tmerrohen nga vlerësimi i heronjve dhe i dëshmorëve dhe le të quajnë ata ashtu siç i quajnë ta. Ata janë në zemrën e çdo shqiptari të ndershëm, ata na frymëzojnë për ta çuar Shqipërinë përpara dhe për të shkelmuar çdo pengesë që do t'i vijet çeljes së negociatave. Shpresoj për reflektim, për thellim. Faleminderit shumë, do vi shumë shpejt se pas kemi kohë pa komunikuar së bashku. Mirupafshim.